Se shumë mirë bone, ti pa bluk t'ja prune kofën. Po, si qërë, tha. Po, si qërë, ma ka prune. Bitë që po, si qërë. Po, se, nuk që duhet me posë kujdes. A pëshes për t'pranam për nuse. Pse, pa bluk, a i plecan kriterët? Po, sot ma qiti tjetë, i nesë t'a shkam bukje të një nesë mu. A tu të qitë furë në otën, ja? Hello. Jo. Në otën, jo. Ska pun me mungja kur. Ti nuk vesh eva pa të lesht, ha? Jo, më në shfarë, ja. Kjo në shta nuk e dhe atë furë vicin me qera pa të lesht, ha? Jo. Jo. Nejse. Nejse. Me qera pa të lesht, ta përpore në morvesh, a bëti me një shone, me i sharite, me... Nera, që... Zdo femë, në thashtë dhe përpore, që ko që e me korë, me arë kuha, së në më sunu burin e vetë. Ka qef qështu. Po duhet me kon njëri i vedishën mi përcjell senet me kuh. Nëse si përcjell me kuh senet me të njoft, ajo me ditën ti që kur e nëllë dorën kur ta rresh gruën. Me ditën ajo kur e nëllë dorën që duhet më rre gruja. Gruja duhet më rre. Jo, nuk jam dakord me të. Valoj, rivë, duhet më shpirë me të që shtonë kur të bësh ka bëndë buë. Për para, unë e për flasë për të na këtë. Femra nuk dhunohet, nuk jem dakord. Nuk e dim të akini për më para, jo për që ma nuk nuk e të normale. Alu, gjithkush ka bënë, gjithkush ka bënë, po nuk është të thëmë nësëll me dhunë, me majtën, nuk është ta e po. Po e bo punën, mëse ka përqesë se nështë të bënë edhe mazi. Që aty duhet pak me flakaresh për dhëtë mjallë? Ku, babljak, cëna pjesë? Krej, tri herë duhet gruja, tri herë njëtë duhet. Qëka të bësh për mi tri herë t'je kërre, ti nuk o mund në fokë e jutja që duhet. Ma shpori në shumë. A për një, këpër dhëtë, vish tri herë me rëngjë. Vish tri herë njëtë. Për ku një shumë, babljak? Që, në shumë, pa e pja o sperë dhe në shpirovë vë shpisë, në dhomë, ku është në dhomë a fjetë një shkuje me ta, e bo një gabim, e rejë një herë. Edhe një gabim e përserit, në shpi, në shpi të rëbët, që në ta di në rëbët, kush është. Edhe treta, bon ma ki dhe në bërë jemë në shtogë, edhe aty e njëna më mëse përdër shtogën, mëse aje së për shtogë më, mëse ngusë leje. Nuk përmërsof, nuk përmërsu, përmërsu, thuj, ma thë një parë kundra treja, thuj, tëra pa të leshtë, tëra pa të leshtë, e së për shpije. E ku më imë shumë, femrës? Ku më imë shumë, se ta është dalojnë? Për porë e kam shumë shabullë, ta është për shabullë. Ja. A ke porë e vera shabullë? Ja, ku i dha ma shvurti? Ku i dha ma shvurti, du të mirohë. Bravo, ku i dha ma shvurti? Po të më në përdozune, anë kryja shabulla, ha? Ja, ja, për masme. Këtë kare per i kusë të kalume, për masme dhe të femës. Tri herë në ven, në ven miro, tri herë e shë harëkur. Ti i va? Se di unë nuk jam dakord me pjesën e... Kjo është përqen në mundje, jo. Nuk pajtojnë. Jo, përqen e dhunimit të gëmë. Ani, shumë mirë, do të me posë më spajtime. Kam njërat të tjera për të marrë vesh, nuk është nevojshme të përdore dhe dhëmë. Po për shumë dhe insistant që shpëthet bablu këtë tanë ku në femra mi amor për shtetin burrit. Shumë dhe një shpinë se... Qo se gruaj është me zonja, pëse jo, pëse më zdëmari.